Përshëndetje edhe një herë, ja ku po takohemi përsëri me lëndën e gjuhës. Tema që do të trajtojmë sot në gjuhë është lidhëzë. Rezultatet e të nxënit të kësaj teme mësimore janë: kjo orë do të quhet e realizuar nëse ju dalloni lidhëzat në fjalitë e dhëna, nëse ju tregoni funksionin që luajnë lidhëzat në fjali, nëse ju dalloni lidhëzat që përdoren në fjali, krijoni fjali duke përdorur lidhëzat. Fjalët kyçe. Lidhës, fjalë, fjali. Lind pyetja, për çfarë na shërbejnë lidhëzat? Për të kuptuar më mirë se për çfarë na shërbejnë lidhëzat, mësuesja ka sjell disa shembuj. Shikoni me kujdes fjalin që kam shkruar tani këtu. Muj, zanat, lidhën besën. Si që shini, këtu mungon një fjalë. Në pjesën që lexuat ju mbi mujin dhe zanat, mësuat se muj ishte bashk me zanat që lidhën besën. Zana dhe muj ishim bashk kur lidhën besën. Pra, cila fjalë nevojitet këtu midis këtyre dy emrave në mënyrë të tillë që të ketë kuptim fjalia dhe të na tregoj pikërisht atë që ne sapo thamë? Vjen fjala dhe që është një lidhës. Dhe kjo lidhëza dhe lidh emrin muj me emrin zanat. Muj dhe zanat lidhen besën. Marim shembullin e dy. Jona, Miri do të luaj në rolin kryesor. Pra si që shikoni përsëri këtu mungon një lidhës në këtë rast që do t'a gjejmë e cila do t'jetë. Jona dhe Miri luaj në rolin kryesor? Apo Jona vetëm do t'a luaj rolin kryesor? Për ta kuptuar këtë na vjen në ndim kjo lidhëza ose, dhe kjo lidhëza ose ka rolin për të na treguar ne se vetëm njëri prej fëmijëve do ta luaj rolin kryesor. Pra ajo veçon njërin prej fëmijëve dhe thot Jona ose Miri do të luaj në rolin kryesor. Vazhdojmë në fjalim tjetër. Arta e Besa janë binjake. Shikoni me kujdes lidhëzën e që ka lidhur emrin Arta me emrin Besa. Por, në disa raste, ka ndodhur që ju e keni ngatëruar këtë menyjen dhe që ju të mos ngatëroheni menyjen, mjafton ta zëvendësoni këtë lidhëzën e me lidhëzën dhe në rast të se fjalis nuk ju mbet kuptimi që kishte pasur, atëherë ju bindeni që ajo shkronja e ishte një lidhës dhe nuk ishte nyje. Dhe e provojmë, Arta dhe Besa janë binjake. Shikoni më poshtë, libri ishte shumë të reqës, kishte pak faqe. Kemi dy fjali të thjeshta, po them të thjeshta sepse ju e dini që fjalia thjesht ka vetëm një folje, libri ishte shumë të reqës, kemi një folje, ishte, kishte pak faqe, kishte. Pra, kemi dy fjali të thjeshta të cilat po flasin për të njëjtin objekt, po flasin për librin. Dhe për t'i lidhur këto dy fjali me njëra tjetrën, na vjen në ndim kjo fjala por që edhe kjo është një lidhës. Libri ishte shumë të reqës, por kishte pak faqe. Pra, personi që ka lexuar këtë librin ka dashur të lexojë më shumë, po e kundërshton atë mendimin që ishte vërtet shumë të reqës, por do të ishte mirë që ai të kishte edhe më shumë faqe. Vazhdojmë tek fjalitë e tjera. Po them fjalitë se përsëri kemi dy fjali të thjeshta. Nesër do të shohim teatr. Do të shohim film. Kemi foljen, do të shohim në fjalinë e parë. Do të shohim në fjalin e dytë. Tani, lidhëzat që do të na vi këtu, sepse ne e kuptuam tani, po flasim për lidhëzat, do të na tregoj se do të shohim teatr dhe film, apo njërin prej tyre do ta kundërshtojmë, do ta veçojmë. Ja ta kuptojmë. A pra, e kuptuam, nesër do të shohim teatr, ose do të shohim film, pra përjashtohet, veçohet njëri prej tyre, veçohet filmi ose veçohet teatri. Sot për sot ju do të mjaftojni thjesht me gjetjen e lidhëzës.
Më vonë, në klasat më sipër, ju do t'i ndani ato si pas emrave përkatës. Lidhësat grupohen në bashkërenditëse dhe nënrenditëse. Ne sot do të mjaftohemi thjesht me gjetjen e lidhësave dhe funksionin që ato kanë. Lidhjen e që bëjnë ato për dy emrat dhe lidhjen që bëjnë ato për dy fjali të thjeshta. Pra, nga të gjitha këto që lexuam, çfarë kuptuam? Ne kuptuam që lidhësat shërbejnë për të lidhur dy fjalë ose dy fjali të thjeshta. Nga shembujt që unë kam marrë, ju vini re që lidhësat në të trija rastet e fjalëve që kanë lidhur, fjalët janë emra muj, zana, jona, miri, arta, besa. Por, lin një pyetje, lidhësat lidhin vetëm emra? Jo. Ja, ku po e sjellin përgjigjen. Lidhësat shërbejnë për të lidhur dy fjalë që mund të jenë, pra përveç fjalive, kuptohet. E treguam që ato lidhin fjali të thjeshta, por përveç fjalive, lidhin fjalë, thamne. Po këto fjalë janë vetëm emra? Ja, ku po i sjellim shembujt një nga një. Lidhin dy emra që ne e tham edhe më lartë. Lola, Zana, Mira ose Jona. Lidhin dy mbi emra. I mirë dhe i dashur. Lidhin dy përemra. Unë dhe ti, ti e ai, ata ose ne. Lidhin dy folje. Lexoj dhe shkruaj. Lidhin dy ndaj folje. Afër dhe largë. Pra, ne treguam që lidhësat lidhin dy fjalë që mund të jenë emra, biemra, përemra, folje ose ndaj folje. Tani mësuesja ka shkruar këtu disa nga lidhësat janë. Pra, jo vetëm këto lidhësa ekzistojnë. Ekzistojnë shumë lidhësa, por ne nuk do t'i marrim të gjitha si vjet, unë e thash edhe pak më parë. Mësuesja tani do t'ju shpaj disa nga lidhësat të cilat ju duhet i mësoni përmendësh në mënyrë të tillë që ta keni të thjeshtë që kur të bëjmë analizën, ti dalloni ato. Dhe ja ku po i shfaq. Lidhësa e, dhe, edhe, kurse, ose, prandaj, por, kur, ku, se, që, në qoftëse, si kur, sepse, me që, posa, që kurse, e të tjerë. Pra, mësuesja shfaqi disa prej grupit të madh të lidhësave. Tani, do të kalojmë te disa ushtrime, të cilat mësuesja i ka shkëputur nga faqja 221 e librit të gjuhës. Ka marrë nga një shembull për secilin prej ushtrimeve që ndodhen në atë faqe. Po filloj me ushtrimin 1 dhe kërkesa e këtij ushtrimi është nënvizo lidhësat dhe trego çfarë lidhin ato. Po shfaq dy fjali nga teksti që ka ushtrimi 1. Unë zgjodha dy prej tyre. Eneida dhe Bardha janë shoqe. Eneida e çmon shumë Bardhën sepse ajo ka shpirt të madh. Atëherë, po ndalem tek fjalia e parë. Eneida dhe Bardha janë shoqe. Kemi emrin Eneida, kemi emrin Bardha dhe po tregojmë që të dyja vajzat janë shoqe. Pra, së bashku vajzat janë shoqe. Besoj nga çka kemi thënë më lartë, ju e keni gjetur se ku është lidhëza në këtë fjali. Jemi dakord? Pra, lidhëza është fjala dhe në këtë rast. Dhe çfarë lidh kjo lidhëza dhe në këtë rast? Lidh dy emra. Emrin Eneida dhe emrin Bardha. Kaloj tek fjalia tjetër. Eneida e çmon shumë Bardhën, sepse ajo ka shpirt të madh. Pra, kemi dy fjali. Eneida e çmon shumë Bardhën, fjalia e parë me foljen çmon, dhe ajo ka shpirt të madh, fjali të thjeshta ka shpirt të madh. Folja këtu ka. Eneida e çmon shumë Bardhën, fjalia e parë e thjesht, ajo ka ajo ka shpirt të madh, fjalia e dytë e thjesht. Pra, të dyja këto fjali
janë lidhur nga kjo fjala këtu, që rjedhimisht ju e keni bindur veten se ajo është një lidhës, dhe prandaj un po e nënvizoj. Dhe me njëherë ju keni nxjerr përgjigjen, kjo lidhës a këtu, sepse ka lidhur dy fjali. Pra, lidhësa e parë lidhi dy fjalë, lidhësa e dytë lidhi dy fjali. Në tekst ndodhen edhe disa fjali të tjera tek ushtrimi 1, të cilat do t'ju përgjigjeni ju kërkesave që thot ushtrimi 1. Kalojmë tek ushtrimi 2. Kërkesa thot: shndëroi fjalit sipas shembullit. Nënvizo me të kuqe lidhën. Unë po zgjedh përsëri një nga ato fjalit të ushtrimit 2. Thot, limani është i bukur. Limani është një vend i bukur. Gjiri qetësis është i bukur. Në të dyja rastet, po flasim për dy vende që kanë të njëjtin cilësi. Edhe limani është i bukur, edhe gjiri qetësis është i bukur. Atëherë, si do t'i lidhim ne këto dy fjali të thjeshta në një fjali duke përdoru lidhëzën? Cilën lidhës do të përdorim ne tani? Besoj se ju e keni gjetur, unë po e shfaq, limani dhe gjiri qetësis janë të bukur. Pra lidhëza dhe na ndihmoj që të mos bënim përsëritje, limani është i bukur, gjiri qetësis është i bukur. Pra i lidhëm të dyja këto fjali me lidhëzën dhe nxorëm një fjali të vetme. Kaloj tani tek ushtrimi 3. Shndëroj fjalit si pas shembulit. Në këtë rast kemi të kundërtën e ushtrimit 2. Ja ku po e shfaq. Miri dhe Edi shkuan për peshk. Pra, edhe Miri ka shkuar për peshk, edhe Edi ka shkuar për peshk. Të dy kanë bërë një veprim. Do t'i ndajmë se cilin në fjalim vete. Siç ishte fillimi i ushtrimit 2. Jeni gati ta gjeni cila do t'jetë fjalia e parë për Mirin? Besoj se e keni gjetur. Miri shkoi për peshk, fjalia e parë. E dyta, Edi shkoi për peshk. Pra, ne ndam fjalinë duke u ndihmuar nga lidhëza dhe. Tani, ju mbetet ju të punoni ushtrimin 1, 2, 3 në faqen 221. Mësuese si gjithmonë ju uron punë të mbarë dhe miru pafshim.